ka ardhur njoftimi nga Zërreja. Ka njoftu që momentalisht tregtimin në Europë vetëm me kompanitë që janë licencuar në Kosovë ose në Shqipëri, pasi marrëveshje memorandum bashkëpunimi kena vetëm me Shqipëri. Pas e kemi pranuar domosdoshmë njoftimin nga Zërreja, unë i kam drejtuar drejtorit operativ, cilën e kam pasur në drejtor me skemë organizative, Zotri Loj Gjemelit. Zotri Loj Gjemelit. Tashin ka qenë edhe sakse të brigadiera ka pas drejtori servisa në atë kohë Edmond Nulleshi. Nulleshi. Po është edhe kryeshefi Zërneri Krasniqi, drejtori Kujtim Hoxha, kolegu Graniti. Kam kërkuar se qysh me vepru pas njoftimin nga Zërreja që me ndërbej tregtimin me kompanitë që nuk janë licencuar në Kosovë ose në Shqipëri. Pastaj ka marrë përgjigje nga Zotri Edmond Nulleshi për arsye që gjatë asaj kohe për çështje të tregtimit ka qenë duke zëvendësuar drejtorin operativ Zotri Loj Gjemelit. Me këtë rast na ka udhëzuar që me vazhdue tregtimin me gjitha kompanitë që shkina vepru deri me tani deri në njoftim të radhës. Ndërkohë u kërkuam do cilat kompani nuk janë të licencuar që janë duke kryer tregtim, nuk janë të licencuar në Kosovë dhe në Shqipëri. Dhe i kemi njoftuar që gjatë asaj kohe ka qenë vetëm një kompani e cila nuk ka pas licencë në Kosovë ose në Shqipëri, e që kemi qenë duke të rëftuar. Ka qenë kompania slovene, kompania shqiptare slovene, HSE ose Holding Slovenske Elektrarne. Pas 2 ose 3 ditë, nuk e di saktësisht, kena pasur njoftim për vazhdimin e një garancioni bankar për një kompanie tjetër që Selina ka pasur në Zvicër, nuk ka pasur licencë Kosovës në Shqipëri. S'pasi se na pas kontratë në shërbim me ta, na pas kontratën në shërbim vetëm me Selin Zvicër. Edhe përsëri kom drejtuar qysh me vepru në këtë rast, pas edhe kjo është sigurisht se kompania HSE nuk ka licencë domosdoshmë Kosovës në Shqipëri. Përsëri ka marrë përgjigje që vazhdon në tregtimin qysh na vepru deri me tani me gjitha kompanitë. Edhe kena vazhduar tregtimin deri pas nashta një viti kur ardhëm gjoba për Zërrejës.